Jam Mirina Ramazani, kam 15 vite që jetoj në shtëpinë e Vjerrit me bashkëshortin dhe dy fëmijët me një dhomë, ku kushtet janë shumë të këqija, të ardhurat nuk kemi, bashkëshorti im është me këmbë, me 90.000 lekë që merr burri im, aty nuk mjaftoj veç për vete, e oma për shtëpinë. Po që në vogël që kam kopësh për gjithashtu, kam pesmur, lindur me aparat, ka kriza kokë. Qa natën, të më kanë tënë të bëj një vizit. Vizita bën 370.000 lekë me abë. Në qëkitit me 90.000 lekë nuk kemi ku t'i gjenë. Nuk e dalim dot. Kam të shumë në malë klas 8, a i do kushtet, kushtet nuk janë. Kam shku kushtet disa e për të kërkuar punë, një në punë rallë në parë, punova 3 muaj, me zimi i pshin lekët. Muin e fundit, nuk më paguajtën fare, në zorën nga puna. Kërkova punë tjetër, po presin telefonatat në marin, asa jo s'po në merë, s'ka si loj pune. Gjëtërojmë vetë dalja për kushat e plena, vetëm leo gjërat të vjetra. Mi rrugullojmë, mi pastrojmë. Shumë e malë që kam klasë të shko në eshet në tregë, që të nëzirim copën e bukës. Me këtë gjë, mit hajnë pak, i marë një bukë në i diqka tjetër, me këtë vetëm. Gjendja ekonomike të familjes tim shumë e vështirë. Ka raste që rrim edhe pa ngrënë, mami im ka ikë për kosha që në ka ushqyer. Detyrohem të le mësimet pas dhe shkoj në treg dhe i shes. Unë dua të jetoj si gjithë moshatarët e mi dhe prindit e mi të ke një punë, të jemi si të gjithë të tjerët. I bëj thirrje bashkisë të më ndihmoj, të më bëj pjesë bonus e strehimit, kërkoj nga zyra e punës, të më ndihmojnë, të më gjej një punë, të punoj si gjithë të tjerat, edhe unë të majtë dy fëmijët e mi.